Përkundrazi, jeta yte ka qenë shumë më e pasur, plot me mendime dhe më intensive se imja. Dhe kjo është arsyeja që nuk të ka ndodhur asgjë ngjashme me timen. Është si puna atij që do të ngjisë 5 shkallë të ulta dhe atij tjetrit që do të ngjitë vetëm një. Por të paktën për të, ajo është paqë e lartë sa për 5 shkallë të marrat një herë shtati i tjetrit. I pari doja dalë banë jo vetëm me ato 5 shkallë, por edhe me qindra mira tjera. Jeta e tij do të jetë mundimshme, por edhe madhështore. Por asnjëra nga shkallët që kanë ngjitur nuk do të ketë për të rëndësinë e shkallës së parë të lartë dhe të vetme të atij tjetrit që me forcat e veta nuk arrin ta ngjitë e që nuk do të arrijë kur të shkojë më lart mbetej sa ajo. Të martohet, të ngrej fëmijë, të presë fëmijët që do vinë, të rrisë në këtë botë pa sigurt, e të mësoj rrugën nga pak, është, e për këtë jam i bindur, puna më e madhe që një qenie njerëzore mund të bëjë. Fakti që disa ja dalin banë aq kollaj nuk është një provë kundërshtuese, se në radhë parë jo të gjithë ja dalin banë, e pastaj sepse këta nuk bëjnë asgjë, por u ndodh kështu, dhe së fundi se nuk arrije të bëhet ajo punë e madhe, por thjesht i afrohen asaj vetëm nga larg. Nuk është e nevojshme të ngrish fluturim gjerë të lartë tek dielli, mjafton të zvarritesh deri tek një vend i pastër mbi tokë, atje ku dielli shfaqet her pas here, e që të marrësh pak ngrohtësi nga ai. Por sa isha i përgatitur për këtë? Në mënyrën më të keqe të mundshme. Kjo kuptohet nga sa kemi folur, por në mënyrën se si përgatitet individi dhe krijimi i kushteve të përgjithshme, ti në dukje nuk ke ndërhyrë shumë. Nuk është se ka shumë mundësi përgjithje. Tu vendimet merren nga zakonet seksuale të grupit shoqëror në cilin bën pjesë, të popullatës dhe epokës. E megjithatë, ti edhe këtu ke ndërhyrë. Jo shumë në të vërtetë, sepse kusht për ndërhyrje të tillë është besimi i fortë reciprok. E në momentin vendimtar ky raport mungon të prej kohësh, sepse kërkesat tona ishin të ndryshme. Ajo që mua më tërëndit, ndoshta ty të lojë indiferent dhe anasjelltës. Ajo që për ty është pafajsi, mund t'jetë faj për mua. Dhe për më tepër, ajo që për ty nuk ka asnjë pasojë, për mua mund t'jetë kapaku i arkivolit. Më kujtohet një mbrëmje tek shëtisja me ty dhe nënën. Ishim në Josef Platz, pranë Landerbankës së sotme, e unë fillova të flas me një pamje prej kokoroshi, superiori, krenari, mospërfillsi. Një mospërfillje e rrem, me një ftohtësi që nuk ishte rrem, e duke folur në përdhëm që e bëje me ty kur flisnim për gjëra interesante, ju qortova që nuk më kishit mësuar asgjë për ato gjërat e veçanta, edhe që ishin shokët e shkollës që më kishin shpjeguar, e që kisha shpëtuar nga rreziqet të mëdha, e këtu gënje pa pikën e turpit vetë për tu treguar trim se në fakt nuk ja kisha idenë për ato rreziqet të mëdha. E që si përfundim, për fat mirë, tani dija gjithçka, e nuk ishte nevojë për këshilla, e që gjithçka ishte në rregull. Fillova të flas sepse të paktën të folurit më zbaviste, pastaj edhe nga kurioziteti, dhe në fund edhe për t'u hakmarrë nga jush. Ti në përputhje me natyrën tënde, e more krejt thjesht, the vetëm se mund të më jepje ndonjë këshillë si t'ja bëja që të mos rrezikoja. Ndoshta unë kisha dashur vetëm të provokoja një përgjigje të tillë që i shkonte përshtat epshit, një djaloshi të super ushqyer me mishë mushkime neps ndjellse, fizikisht të paaft e që përjetësisht prekupohej vetëm për veten e vet. Por turpi im ishte aq i madh sa kundër vullnetit tim nuk arrita të hap në gojë dhe mbylla bisedën me paftyrësinë një fodulli. Nuk e kam të lehtë ta gjykoj përgjigjen tënde të atëhershme. Ajo është fyese nga një ran dhe në një farë mënyre shumë primitive. Nga ana tjetër, përsa i përket mësimit në vetvete, rezultoje pa bazë. Nuk e di sa vjeç isha atëherë, sigurisht jo më shumë si 16 vjeç. Për një djalë të moshës sime, ishte një përgjigje jashtëzakonshme. Dhe largësia mes nesh tregohet edhe nga fakti se ai ishte mësimi i parë i drejtë për drejtë që kam marrë prej teje. Por kuptimi i vërtet që më ngulit në kokë dhe në ndërgjegjen time mjaft më vonë ishte ky. Çfarë ti më këshilloje ishte sipas teje dhe edhe sipas meje atëherë, ishte gjëja më fliqur që mund të ekzistonte. Fakti që ti prekupoheshe që unë të mos i sidhe në shpia të pislëqe, ishte në fakt një gjë sekundare. Në fakt, ti në këtë mënyrë mbroje veten tënde, shtëpinë tënde. Por gjëja kryesore ishte që ti, për te këshillës tënde, ishe një bashkëshort model, një burri pastër, superior në i këtyre gjërave. E për mua problemi bëhet më i prekt nga fakti që vetë martesa më duke e pist dhe kisha të pamundur t'i atribuoja prindve atë që kisha mësuar për martesën. Në këtë mënyrë ti bëhesh edhe më i pastër si figurë dhe ngrihesh akoma më lart. Mendimi që ti mund të kisha dhënë vetes tënde para martesës të njëjtën këshill ishte i papranueshëm. Kështu mbi ty nuk ishte asnjë gjurmë nga pislloku i kësaj toke.
Epikrishti, me ndonjë fjalë indirekte, më përplasën atë pislak si të isha i destinuar për të. Nëse në këtë botë do të ekzistonim vetëm ne të dy, ideja pastërtisë së botës mbaronte me ty, edhe me mua si pas këshillës që më dhe fillon të pislëku. Nuk arrija të kuptoja se përse më gjykoje në atë mënyrë, vetëse nga në një faj vjetër dhe nga përshmime që kishe për mua, të kështu lëndova përsëri dhe në intimitet dhe në mënyrën më të ashpër. Këtu ndoshta sqarohet më mirë se kudo pavësia jonë të reciproke, duke më dhënë një këshill të sinqertë që i korespondon konceptit tonë për jetën, jo shumë efikas, por mjaft zakonshëm për jetën qytetare, që ndoshta mund të shmang rreziqet për shëndetin. Por kjo këshill nuk është dashje gjetur nga pikpamje morale dhe me kalimin e viteve e nuk do duhet të ripërpunoj. Dhe nuk është e thënë që të ndiqet kjo këshill. E megjithatë, kjo këshill në vetvete nuk përmban asnjë arsye që ta bëjë botën të të bjerë mikok e të çorodisë gjithë ardhmen. E pra, diçka e tillë ndodhi, dhe kjo vetëm për faktin që këtu je ti dhe jam edhe unë. Për këtë pafajësi të sjellë të arrit kemi një vizion të qartë, edhe sepse pas rreth 20 vitesh mes nesh ka patur një përplasje të ngjashme, edhe pse në rrethana ka rritë ndryshme. Një fakt i tmerrshëm vetvete, por me më pak dëme, sepse tek unë 36 vjeçar nuk ishte mbetur shumë për të dëmtuar. E kam fjalën për një debat të shkurtër në një nga ato ditët e stuishme që pasuan njoftimin për projektin e fundit për martesë. Më the pak a shumë këto fjalë. Mbas ajo kishte veshur në një këmishë elegante siç dinë të bëjnë çifutet e Pragës. E përpasoi ti vendose të martohesh me të. E natyrisht sa më shpejt që ti të mundur, brenda javës, nesër, sot. Nuk të kuptoj. E pra je i rritur, jeton në qytet e nuk di të ke të bësh tjetër vetë të martohesh me të parën që të del para. A nuk ka në një mundësi tjetër? Nëse është kjo që mendon, do të vi unë me ty që ta të regoj. Fole qartë e prerë, por detajet nuk i maj mëndë. Ndo është të mu miglua shikimi. Gati-gati më shumë më intereson të nëna që sigurisht ishte dekort me ty, e që vazhdojnë të thishte diçka nga të volina të më pas doli nga dhoma. Kur s'më ke poshtruar më shumë se me ato fjalë në atë moment? Kur se ke shprehur më qartë për çmimin dhe përbuzjen tënde? Kur 20 vjet më parë më kishe folur në këtë mënyrë, nëse tu edhe mund të shikoje në një grimcë të respekt për djaloshin adoleshent nga qyteti, të pjekur para kohe, që sipas mendimit tënd mund të ishte futur në jetë pa u sjellë vërdall. Sot këto kujtime mund të tarrisin për çmimin, sepse adoleshenti që atëherë po merrte vrull ka mbetur i mbërthyer diku e nuk të duket se ka fituar përvojë nga eksperiencat e jetës, përveç se ato 20 vjet e kanë raskapitur në vend që ta forcojnë. Vendimi im për një vajzë nuk don të thonte asgjë për ty. Ti e ke shtypur gjithmonë në mënyrë të pandërgjegjshme forcën time për të marrë vendime, e tani beson se e di se sa vlen. Ti nuk di asgjë për përpjekjet e mia për të shpëtuar, e as edhe për mendimet që më kanë çuar në këtë tentativë për martesë. Thjesht ke kërkuar ti marrësh me mend e në përputhje me gjykimin që kishe për mua, më ke këshilluar zgjidhjen më të nevritshme, më të trash, më qisharake, e nuk hezitove asnjë shans për të më thënë pikërisht në atë mënyrë. Turpi me të cilin më mbuloje nuk ishte asgjë në krahasim me turpin që sipas teje martesa ime do të njolloste emrin e shtëpisë. Tani ti mund të më japësh ndonjë përgjigje lidhur me përpjekjet e mia për martesë, e në një farë mënyrë edhe e ke bërë. Ti nuk mund të kishe shumë respekt për vendimin tim, sepse unë e kisha prishur dy herë fejesin me thënë, edhe që të dy herët ishim pajtuar, duke çuar ty dhe nënën kot së kotin në Berlin për fejesa gjëra të tilla. Të gjitha janë të vërteta. Po si kemi arritur deri këtu? Mendimi që qëndronte në bazën e këtyre dy përpjekjeve për martesë ishte krejt në rregull. Të krijoja familje dhe të bësha i pavarur. Një mendim që ty të pëlqen, vetëm se në realitet ndodh si në atë lojën ku njëri e mban dorën tjetër shtrënguar fort, sa më fort që të mundet dhe i thret: "Ik, ik, e pse nuk ikën?" Në rastin ton, kjo ka qenë më ndërtikuar nga fakti që ti e ke shqiptuar me gjithë sinqeritetin fjalën ik. Por gjithashtu pa e kuptuar më ke mbajtur, ose më sakt më ke shtypur, dhe kjo falë karakterit tëndë. Të dyja vajzat ishin në zgjedhje rastësore, po jesh zakonisht mira, por sëri një tjetër shenjë e mos kuptimit nga ana jote. Është mendimi i patundur që unë isha frikacak, i lëkundur, mos besues, edhe nuk mund të vendosja për martesë i mahnitur pas një këmishe. Që të dy martesat do të kishin qenë martesat llogaritura më parë, në atë mas që herën e parë ditë natë me vite dhe të dytën me muaj, e gjithë energjia ime intelektuale ishte kushtuar këtij projekti. Asnjëra nga dy vajzat nuk më zhgënjoi, kam qenë unë ai që i ka zhgënjur ato.
Gjykimi im për të sot është po ai që kisha në kohën kur doja të martohesha. Nuk është e vërtetë se në përpjekjen e dytë për martesë kisha neglizhuar eksperiencën e së parës, do të thonë se kam qenë mendje lehtë. Dy rastet ndryshonin shumë nga njëri tjetri, e në rastin e dytë që ishte edhe më premtues, ishte pikrisht eksperienca e parit që më jepte shpresë. Nuk dua të hyj në hollësi të tjera. Po atëherë, pse nuk jam martuar? Ka patur disa pengesa, e si shëndot gjithmonë në jetë duhen parnuar dhe pengesat. Pengesa kryesore e që fatkeqësisht nuk faret nga rastet e veçanta është se unë, me sa duket, jam shpirtërisht i pa aftë për të martuar. Kjo për faktin se në momentin që unë vendos të martohem, nuk arrij më të fle. Kokëm ndiqet ditë e natë, nuk jam në gjendje të jetoj. Sorollatem pa pushimit të shpëruar. Të them të drejtën, nuk janë preokupimet që më shkaktojnë këtë, sepse ato janë aty, e vërtitën rreth meje të ushqyera nga melankolia dhe natyra ime pedante, por këto nuk janë arsye kryesore. Por ato, si krimbat, kryen punën e tyre mbi kufomen, por është tjetër gjë që më godit në mënyrë përfundimtare. Është presioni që lind nga ankthi, nga dobësia, nga përbuzja ndaj vetes time. Duhet ta shpjegoj më mirë. Në përpjekjen time për martesë veprojnë si përçudi dy elementë që ndukje duken si janë të kundërta të raportit tim me ty. Padyshim martesa është një garanci për shlirimin më të fuqishëm të vetvetes. Është pavarësi. Unë do të kisha një familje, maksimumi që mund të arrij sipas meje dhe maksimumi i asaj që ti ke arritur. E do të ishim kështu, të barabartë. Të gjitha turpet dhe tiranitë e vjetra do të ishin thjesht një histori që i përket së shkuarës. Do të ishte një mrekulli e vërtetë. Dhe pikrisht këtu qëndron thelbi i problemit. Është tepër. Nuk mund të arrihet deri atje. Është sikur ti jesh i burgosur e të mos kesh dëshirë për t'ia mbathur nga burgu, gjë që ndoshta është e mundur, por në të njëjtën kohë ke dëshirë ta transformosh burgun në një kështjellë. Nëse ik, nuk mund ta transformosh, e nëse rri, nuk mund të ikësh. Nëse unë duhet të bëhem i pavarur në marrëdhënien e dhimbshme që kam me ty, unë duhet të bëj diçka që të mos kem më asnjë lidhje me ty. Martesa është maksimumi dhe ajo jep pavarësinë më të respektueshme, por në të njëjtën kohë lidhet me ty. Të ikësh përtej kësaj është çmenduri dhe çdo përpjekje në këtë kuptim do shkohet bashkë me të. Pjesërisht është pikrisht kjo lidhje e ngushtë që më bën martesën aq të këndshme në sytë e mi dhe e imagjinoj aq të bukur marrëdhënien që do të vendosej mes nesh, që ti të mund të kuptoje si askush tjetër se si unë do të mund të isha biri yt i lirë, mirënjohës, i pafajshëm, i sinqertë, jo një tiran, mirë kuptues dhe i kënaqur. Por kjo do të ndodhte po të mos kishin ndodhur gjithë ato gjëra që kanë ndodhur. Do të ishte sikur ne të dy të zhdukeshim. E kështu si që jemi, ajo lidhje më pengon të martohem, e mbetet kështu fusha jote e veprimit. Në njëri imagjinoj të mund të hap para meje hartën e botës e të të shtri ty mita, e më duket se për jetën time mund të marrë parasysh ato zona që ti nuk i muron me trupin tëndë e që nuk mund t'i arrish, por duke patur parasysh se sa i madje nuk më mbetet shumë edhe aty në mënyrë të veçantë nuk ka vend për martesën time. Vetë këj krasim do të thotë se unë nuk dua të them në asnjë mënyrë që ka qenë shembullit që më ka larguar nga martesa, paka shumë si me dyqanin, është krejt e kundërta, pavarësisht nga gjeshmëritë. Në martesën tënde me nënën kisha para meje një martesë shembullore në shumë aspekte, shembullore në besnikëri, në ndihmën ndaj njëri tjetrit, në numrin e fëmijëve, dhe edhe kur fëmijët janë rritur e kanë prishur paqen e familjes, martesa nuk është prekur. Ndoshta pikrisht nga ky shembull rrjedh edhe koncepti i lartë që kam për martesën. Fakti që dëshira ime për martesë nuk ishte në lartësinë e duhur, ishte të tjera arsye. Këto arsye kanë rrënjët në marrëdhëniet e tua me fëmijët, për cilën bën fjalë e gjithë kjo letër. Ka nga ato që mendojnë se frika e martesës lidhet me faktin që në të vërtetë kemi frikë se fëmijët do na kthejnë në një mënyrë siç e kemi bërë prindërve tanë. Në rastin tim kjo nuk ka rëndësi, sepse ndjenja ime e fajit vjen pikrisht prej teje dhe ka një veçanti. Midis kjo veçanti është pjesa thelbësore e torturës dhe asë që mendoj se kjo mund të përsëritet. Sidoqoftë, më duhet të pranoj se një fëmijë si unë, kaq me mec, kaq i mbyllur, pa gjallëri, dekadent, do të ishte i padrushëm për mua. Po të mos kisha mundësi të tjera do të largohesha, apo do emigroja,
sikur se dhe ti doje të bëhen fillimet e martesës tënde, e ndoshta paftësia ime për të martuar mund vijet nga kjo. Por shumë më e rëndësishme më është frika për veten time. Kjo duhet kuptuar kështu. E kam përmendur se me shkrimet e mia dhe me gjithçka që lidhet me to, kam bërë përpjekje të vogla për pavarësi, përpjekje për të ikur suksesit minimal, e nuk do të mund të shkoj larg e këtë më vërtetojnë shumë gjëra. Si të qoftë, është detyre imja, apo ndoshta ky është thelbi i jetës ime që të kujdesem për to, që të mos lejoj që t'i afrohen rreziqe nga të cilat të më duhet të mbrohem, apo dhe thjesht mundësi së shfaqjes së rreziqeve. Martesa është një mundësi për rreziqe të tilla. Në të njëjtën kohë, është edhe mundësi për një përparim maksimal, por mua më mjafton që të ekzistojë mundësia e një rreziku. Çfarë do të bëja po të ishte me të vërtet një rrezik? Si do të mund të vazhdoja të jetoja me një martesë, me ndjesinë ndoshta edhe të pamundur për të vërtetuar të një rreziku të tillë, përpara kësaj mund edhe të lukundem, por rezultati përfundimtar është i sigurt. Duhet të heq dorë. Krahasimi me shprehjen më mirë një vesë sot se një pulë mot, nuk do të ishte me vend. Sot s'do të kisha asgjë, kurse nesër gjithçka. E pra janë raportet e forcës dhe kërkesat e jetës ato që vendosin për këto gjëra. Edhe unë duhet të zgjedh asgjën. Në të njëjtën mënyrë më është dashur të vendos edhe në zgjedhjen e profesionit. Si të qoftë, pengesa më e madhe për martesën është bindja patundur që për të mbajtur apo drejtuar familjen janë të nevojshme të gjitha karakteristikat që kishe ti. Të gjitha së bashku, në të mirën të keq, pra forcë dhe përçmim, shëndet dhe mos përmbajtje, elokuencë dhe pamjaftueshmëri, besim në vetvete dhe pakënaqësi ndaj tjetrit. Denjë superioriteti dhe tirani, njohje e tjetrit dhe mungesë besimin të, edhe cilësit mjera si zelë në punë, këmgullje, zjuarësi dhe trimëri. Nga gjitha këto, unë në krasi me ty nuk kisha asgjë, apo pothuaj se asgjë, ndaj nuk guxoja të martohesha kur shikoja që edhe ty të duhej të luftoje me gjitha forcat dhe arrite biles edhe të dështosh me fëmijët e tu. Natyrisht këtë pytje nuk ja bëra vetes shkoqur, dhe asjo mund të t'i përgjigjesha, sepse po t'ja kisha bërë, do t'ishe zgjidhur gjithçka me një arsytim thjesht duke marrë shembullin e burrave ndryshe nga ti, si që qa Richardi, që ishte krejt ndryshum nga ti, e që janë martuare nuk është se janë shtypur nga pesha martesës, e kjo do t'më kishte mjaftuar, por unë nuk ja bëra vetës këtë pytje, por e kisha jetuar këtë që fmi, unë nuk e kam vënë vetën seriosisht në provë vetëm në martesë, por edhe me gjëra tjera të vogla. E për çdo vogëlsi më ke bindur me shembullin dhe edukatën tënde, sikur se jam përpjekur të shpjegohem, pra më ke bindur se nuk jam i Zoti, dhe se në ishte e vërtet për gjërat vogla, natyrisht duhet ishte edhe për gjërat të stërmëdha siç ishte martesa. Deri pa kohë para përpjekjeve për martesë, unë isha si ai tregtari që zvarrit ditët njërën pas tjetrës, edhe pse është pre shqetësimeve dhe parashikimeve të zymta, nuk vë rregull në librat e llogarisë. Ka fitimet vogla që me që janë të ralla i përgdhel dhe i zmadhon një imaginatën e vetë, por pjesa tjetër është vetëm humbje, regjistron gjithçka, por nuk ka guximin të bëj bilans. Po ja që arrin momenti bilansit, do më thonë martesa, dhe humbje të mëdha janë të tilla, sa që është si të mos kesh patur kur fitime për vetëm humbje, dhe tani e ce martohu po deshe pa luajtur mendsh. Dhe këtu përfundon jeta ime me ty, e bashkë me të, edhe perspektivës ardhmes. Nëse përpiqesh të vlerësosh arsyet e frikësimi nga ti, mbase do të mund të më përgjigjeshe me këto fjalë. Ti pohon se unë kam të lehtë të shpjegoj marrëdhënien tonë duke ta hedhur fajin vetëm ty, por unë besoj se shpjegimi yt, pavarësisht nga përpjekjet e tua ndukje, nuk të rëndon, përkundër asaj përfiton prej ti. Në radhë të parë ti nuk pranon asnjë faj dhe i heq vetes çdo përgjegjësi, ndërsa unë ta vë fajin ty për çdo gjë. Dhe këtë unë kështu e mendoj, e nuk jam si ti që hiqesh si super i ndjeshëm ose super i butë. Të deklarosh se unë nuk kam faj të shkon shumë për shtatë. Kjo vetëm dukje, sepse mes rrjeshtash mund të lexohet fare mirë që në fakt agresori që kam unë, kurse ti ke bërë atë që ke bërë vetëm për të vetë mbrojtur. Me mungesën e sinqeritetit ja ke dalë në banë të tregosh tre gjëra, së pari se i pafajshëm, së dyti që fajtori që kam unë, dhe së treti falë bujarisë tënde, jo vetëm që i gati të mfalësh, por edhe tregosh se beson se edhe unë jam i pafajshëm. Kjo edhe mund të të mjaftonte, por nuk të mjafton, në fakt të shmbushur mendja të jetosh vetëm në kurrizin tim. E pranoj se mes nesh ka një konflikt të vazhdueshëm, por ka dy lloje konfliktesh.
A i kavaleresk në cilin matën forcat e dy armiqve të pavarur, në të cilin se cili lufton për vete, fiton për vete ose humbet për vete. Dhe është edhe ai konflikti i parazitit, që jo vetëm të ngul thumbin, por për të jetuar i thith gjakun kundërshtarit. Ky është ushtari mercenar, ky je ti. Ti nuk je i Zotit jetosh. Por për të ndjerë rahat, pa preokupime, pa të varë ndërgjegja, për pa aftësinë tënde, kërkon të tregosh se unë ta paskam hequr çdo aftësi për të jetuar. E që rëndësi ka nëse nuk je i Zotit jetosh, si pas teje e përgjithësia që në ka imja, e ti shtrikesh rehat-rat, dhe e lë veten të rriqesh një jetë nga unë fizikisht dhe mendrisht. Një shembull, kur kohët e fundit desha të martoheshe në të njëjtën kohë nuk doje të martoheshe, ti vetë thua në letrën tënde, doje për të mos urodhur që të të ndihmoja të mos martoheshe, duke të ndaluar këtë martesë për shkak të turpit që ky bashkim do t'i bënte emrin tim. Por mua që më ka shkuar në mend, në radhë të parë nuk doja t'i bëhesha pengesë lumturisë tënde, sikur se kam bërë gjithmonë, dhe në radhë të dytë nuk do të doja kur të dëgjoja një qortim të tillë nga i mbir. Po vallë, a shërbeu për në një gjë ky moskundështimi im për këtë martesë? Absolutisht jo. Kundërshtimi im nuk do të kishte penguar martesën tënde. Përkundrazi, do të kishte nxitur më shumë për të martuar me atë vajzë, sepse tentativa jote për arratisje, për të shprehur me fjalët e tua, do të ishte e përsosur. E pavarësisht se unë ta dash lejen për martesë, qortimet e tua vazhduan, sepse ti kërkon me çdo kusht ma hedhësh fajin mua. Në fund të fundit nuk e treguar gjë tjetër, veç se që qortimet e mia ishin të justifikuara, e që mes tyre mungon vetëm një gjë, ajo më thelpsorja. Mungesa e sinqeritetit, servilizmi, parazitizmi, e nëse unë nuk gaboj, edhe në këtë letër vazhdon të bësh parazitin lidhje me mua. Edhe unë po të përgjigje më një herë, kjo replikë që pjesërisht mund të ishte kundër teje, nuk nis nga ti, por nga unë. Mos besimi ytë tek të tjerët në fakt nuk është një lloj me mungesën time të besimit në veten time. Nuk mund ta mohoj se kjo replikë, që në vetvete përbën një kontribut të ri në raportin ton, është e justifikueshme. Natyrisht në realitet gjërat nuk janë njësoj si në letër. Jeta është më shumë si një lloj ku vjet në provë durimi. Por përmirësimet që vijnë nga kjo replikë, përmirësimet që as nuk duat as nuk mundem të zhvilloj në detaje, sipas meje, kanë sjell diçka më afër të vërtetës. E që mund të na qetësoj një çik të dy, të mund të na bëjnë më të lehtë jetën apo vdekjen. Franks.